mbron topin Prodani me Strazimirin. Prodani, fintja dhe në fund e shënon. Ja ka marrë tani Prodani. Prodani i cili pason menjëherë në qendër tek Grazhdani, shënon për dy. Ilaj, topi aty poshtë dhe në fund pasi e ka vjedhur Prodani, faull edhe kosh. Edhe Prodani, Hysa. Kalon tek Prodani, i cili gjuan dhe saktë. Sfidën. Prodani. Depërtimi tani i Wicks. Të fundit të ndeshjes. Lilaj. Ndreca. Ndërkohë që edhe këtu ka vjedhje, Prodani pason shumë shpejt tek Engel. Ky në fund për dy gjuan, Sajs. Që edhe të mos heqësh dorë kërkon kurajo, kështu që ndaj edhe përmenda 2-3 herë që djem durrsak. Gerik aty tek Prodani. Prodani i cili provon për 3, saktë shënon. Ishte me 23 humbje topi. Janë disa prej statistikave, jo patjetër janë këto. Ecën përpara, Mozis. Mozis e ka humbur topin, sërish. Hamati, krahu tjetër, kundërsulmi. Ja Prodani, Prodani, pasim poshtë, Wicks dhe Fa Mozis, gjuan, nuk shënon. Përpara tani ecën Prodani. Prodani, çan të gjithë.